Bonjour à tous. Im e kthyer në mësimin e radhës në frëngjisht, pra ky është mësimi i 10 në gjuhën frënge. Sot, si që kemi thënë, do t'i spjegojmë nyjet në frëngjisht, apo les articles en français. Nyjet në frëngjisht janë shumë të thjeshta, pra nyja le, la dhe le. Le është përgjinin për emrat e gjinisë mashkullore, la përgjinin femërore, edhe le është për të dy gjinit, por që është në shumës. Pra këtan, ky është numri njëjës, njëjës, ndërsa ky është numri shumës. Çka nën kupton nyje? Nyje do të thotë për shembull një nyje që vendoset para një emri, nuk mund të vendoset para një folje. Për shembull, si në këtë rast themi le soleil, dielli. Nëse themi soleil, dielli, le soleil, pra specifikojmë. Në këtë rast L-ja e specifikon një emër, tregon për atë emër. Pra vendoset para emrit, nuk vendoset para foljes. Le soleil, dielli, ndërsa a, une dhe de janë të pashquara, si kur në gjuhën shqipe, për shembull, kur themi vetëm babai, themi le père, kur dëshirojmë të themi një baba ose një prind, themi un père. Pra, ky është dallimi mes defini dhe indefini. Defini është i shquar, shquar diçka, indefini është i pashquar. Si në gjuhën shqipe, për shembull, kush dielli. Ndërsa në të pashquarën themi një diell. Un soleil. Numri 1 kemi mësu, për shembull, por në këtë rast është si nyje. Pra, un përdoret për gjinin. L shkon me un, ndërsa la shkon me une. Për shembull, la fille. Une fille. La fille është vajza, une fille është një vajzë. Nuk mund të themi për shembull une soleil. S'mund të themi për shkak se soleil është i gjinisë mashkullore. As nuk mund të themi un fille. Nuk mund të themi për shkak se fi është e gjinisë femërore, la fi. Pra si dallohen emrat e gjinisë femërore nga ata të gjinisë mashkullore, nganjëherë dallohen në shkaku i mbarjes, për shembull shumica e emrave frëngjisht janë mashkullor përfundojnë me e. Te ne për shembull gjinia femërore përfundon me e edhe me a. Po përshtimisht do të thonë ka shumë përjashtime frëngjisht, po ju ti duhet t'i dini njëherë bazikët, pastaj shkojmë i spjegojmë edhe me gjerë. Shumë si në frëngjisht është le dhe de. Për shembull kur themi le fi edhe de fi. Le fi janë vajzat, de fi janë ca vajza. Pra a, une dhe de janë bashk, janë indefini, ndërsa le, la edhe le janë defini, janë të shquar. Për shembull në këtë rast mund të themi edhe një emër për shembull me l apostrof. Frëngjisht për shembull ja të shkrim një emër këtu, lëm. Për shembull lëm, të bëjmë apostrof këtu, lëm. Lëm e kemi njeriu. Për shembull njeriu, për shkak se kemi rregull, mund ta shënojmë si rregull në frëngjisht, nëse emri fillon me h apo me o. Për shembull si në këtë rast l'avion. L'avion, për shembull aeroplani. Shamë dhe aeroplani, l'avion. Për shkak, e shini, emri ka filluar me zanore, atëherë nuk u zanë të jetë lë, po duhet të bëtë lë apostrof. E shini këtu, kjo pjesa këtu, lë apostrof. Si për gjinin femërore, ashtu edhe mashkullore, për shamë dhe vendoset lë apostrof. Edhe specifikuat emri. Për shamë të gjinia femërore, mund të themi lami. Lami. Mikja. Apo mikisha. Apo mi kisha si të dëni. Kaq pra për lë, la edhe le, ndërsa në urën tjetër do t'i sjerojmë për shembull para fjalet, para emrave të shteteve dhe qytetëve. Kur dëshironi të thani unë jetoj në Tiranë, unë jetoj në Shqipëri, unë jetoj në Kosovë, në Prishtinë, në Francë, apo në Itali, kudo që të jetë, ju mund të do t'i mësojmë pra se si thuhet, si vendoset, çfarë për e fjallëve duhet të vendoset. Pra kaq për artikujt, ndërsa nëse keni ndonjë pyetje ose diçka pa qartë mund të më shkruani. Pra miru pafshim deri në mësimin e radhës. Gjithë të mirë.